Kjo çantë shpine e lënë në trotuar përballë Pallatit të Kulturës ka vënë alarm për 30 minuta policinë e kryeqytetit, duke shkaktuar panik dhe të qytetarët. Çanta ishte parë nga kalimtarët e rastësishëm, të cilët të shqetësuar kanë njoftuar sallën operative. Ishte një njoftim tek salla operative për një çantë që dyshoi. Erdhën këto ekspertë inxhinier, kryen ato realizimin e tyre për agjësimin. E gjithë zona është bllokuar brenda pak minutash nga forca të shumta policie, ndërkohë që në një perimetër disa metrash u vendosën dhe shirita sigurie. Në vendngjarje mbërritën dhe ekspertë të gjenjos, të cilët pasi kontrolluan të gjithë zonën, kryen dhe shpërtimin e komanduar, nga ku rezultoi se çanta nuk përmbante eksploziv. Pasi u kontrollua çanta u morë për të kryer ekzaminime të mëtejshme. Ky nuk është i pari rast ku njoftime të tilla vënë alarm policinë. Vetëm pak ditë më parë një ngjarje ngjashme ndodhi dhe pranë maternitetit mbretëresha Geraldine.